Ndonë se në pandemi dhe me mësim online, universitetet në vend nuk i kursyen shpenzimet, madje as ato të luksit. Nga një analize kryer nga qendresa qytetare, shpenzimet e gjashtë universiteteve në vitin akademik 2020-2021 arritën në mbi 4 milion euro, para këto që vinë nga tarifat e studentve dhe buxheti shtetit. 332.000 euro për ngroje, ndërkohë që studentët gjendeshin në shtëpitë e tyre. Universiteti Politeknik që shpenzoi 410.000 euro për mobilim dhe mbi 50.000 euro për tolona nafte, janë vetëm disa nga gjetjet. Më dramatike sigurisht bëhet fakti që në këtë vit online, ku askush nuk ka frymuar në për këto godina, kemi një shtim prej 130.000 eurosh të buxhetit për ruajtjen e godinave në krahasim me atë paraardhësin i cili në fakt kishte në vitet paraardhëse, në fakt në të cilat kemi pasur më shumë studentë dhe mbase ka pasur nevojë për të survejuar në mënyrë më të lartë. Vetëm Universiteti i Tiranës ka siguruar godinën me 555.250 euro. E teksa dorën e lëshuan në shpenzime të panevojshme, universitetet u treguan kursimtar në fondet për kërkimin shkencor. Vetëm 2 nga 6 universitete kanë shpenzuar për shkencën. Nga 4.6 milion euro të përdorura për zërin investime në një vit akademik, vetëm 0.4% kanë shkuar për kërkimin shkencor. Edhe nuk ka nevojë t'ju apojtoj unë që në protestat e dhjetore 2018 studentët ndër të tjera kërkonin edhe më shumë alokim fondesh pra drejt kërkimit shkencor, kaq i rëndësishëm për cilësinë e arsimit. Jonidas Maja nga Friedrich Ebert Tirana, fondacion që mbështeti studimin, dha këtë sugjerim. Është një detyrim i të gjithëve ne për të parë dhe për të krijuar mundësi dhe përmirësime në arsimin e lartë, si prind, siç e përmendi pak më përpara dhe Blendi, si student, si një qytetar, si një person i cili e shef të ardhmen e Shqipërisë të mbështetur te arsimi dhe jo vetëm ai i lartë, por te arsimi duke filluar nga klasa e parë deri në vitin e fundit të shkollës, edhe të arsimit lartë. Sipas analizës, Universiteti Politeknik i Tiranës shpenzoi më shumë gjatë vitit të shkuar akademik me mbi 1 milion euro. Pas ti renditen Universiteti i Durrësit, ai i Elbasanit, Tiranës, Shkodrës dhe në fund renditet ai i Korçës.